Lamë e ku na mbeti Vaj vatan e mjerë mileti Anës detit i palarë Anës dritës i paparë Pranë sofrës i pangrënë. Anës dritës i paparë Pranë sofrës i pangrënë, pranë dijes i panxënë, i lakuriq dhe i drekosur, trup e shpirt i sakatosur. Se ç'e prenë, se ç'e vranë, ç'e shkretuan anë e mbanë, nën thundrën e përdhunës, anës Vjosës, anës Bunës. Po një zë vëngon nga lumi, më buçet, më zgjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlcet, kërcet furtuna, fryhet Vjosa, derdhet Buna, skuqet Semani dhe Drini, dridhet Beu dhe Zengjini, se pas vdekjes ndriti jeta dhe kudo gjëmon trumpeta, ngrehuni dhe bjeruni, korrini dhe shtypini, katundarë e punëtorë, që nga Shkodra, gjer në Vlorë.